Apartament 2+1, lagja 18, tek San Valentino. Shikoni pak, më ndiqni me vëmendje, është çdo gjë me dokumenta, jemi gati të shkojmë direkt në noteri, sepse po flasim vetëm për 80 milion lekë, do shitet apartamenti 2+1 me sipërfaqe 74 metra katror, vetëm neto, me pa të llogarit përbashkët. Ndiqe. Këtu është hyrja e apartamentit, apo apartamenti 2+1. Ka një korridor që mundëson shpërndarjen e dhomave. Në krahën e djathtë për futemi kemi banjën, është me dritare, mos harroni. Ujë e drita 24 orë. Dhomat e gjumit janë dhaja, po. Shikoj. Kjo dhoma e kamerë është e madhe. Ju të tregoj dhomën e çiftit. Kjo është me lypë futboll. Shikoj sa madhe është. Pra, kati 1 ose kati 0 e themi me 5 shkallë nga toka, është pallat parafabrikat i veshur i gjithë me polistiren nga jashtë dhe me grafiatë. Gjono, ka kënd lojërash për fëmijët këtu? Ka dhe kënd lojërash të tregoj, ka dhe parkim. Ka dhe parkim, e? Parkim. Tregoj pak, ju tregoj pak dhe me pritjes? Kjo është kuzhina, Kjo është kuzhina, dhoma ndenjes. Dhoma ndenjes dhe kuzhina. Bufeja gatimi është këtu ku fillove ti? Që ka mirë, Gjono, që ka mirë. Është gjithë këtu. Pra vetëm për 80 milion lekë. Po. Po. Ja u ke lishte, ja u ke parkimin. Gjithë facilitetet i ofron kjo apartament, rreth e rrotull. Çdo gjë më thuaj. Pra kemi parkim, kënd lojërash, gjelbërim, qetësi mbi gjitha. Qetësi, jemi te Fidanishtja. Vetëm për 80 milion lekë dalim direkt përballë noterit. Po, do të kemi mirë në dorës të gjithë. Ju përshëndesim, ma ndiqni këtë video, shpërndajeni.